Përshëndetje miq të dashur. Po takohemi përsëri edhe këtë javë në shtëpinë time në Tribuna Qen. Do jepni mundësinë atyre që të promovojnë vlerat e tyre, por në të njëjtën kohë të shfaqin edhe sfidat me të cilat janë ballafaquar gjatë gjithë jetës së tyre. Me të vërtetë jeni për të admiruar. Cila këngëtare të pëlqen më shumë ti? Çdo herë kur pas i dal shërit e Belulin. Çka ka ndodhur pse ke rri atë vajzën? Pa, ish femnën, ish të dashurën. E ku i din ti këto informata? Do me thonë, nuk t'ka të ratu me Leona. Unë mendoj që jo, jo, ma që di. A keni të ratuar ndë njëherë? A keni bërë ndë njëherë seks në ndë një lokal ose kafeq? Ani, a të jeshë në shpi, a ki mu në olë dikon se...